Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi, e kem ditën e ajtë të 6 janar 2022. Vazhdojmë me libër audion, apo libër dëgjuesin, dëgjuese Reforma Agrare dhe Kolonizimin e Kosovë, në periudhën 1918-1941, nga Milovan Obradovic, e shkruar në 1981, apo e përfunduar. Studimi përfunduar në 1981, jem të pjesa hyrje, 0.1 apo 1, mardhenjet agrare në pushtetin turk, deri në vitin 1912. Dhe, kur shkojti në mendegju për zdyti, atër do javim informata, për shumë në vitin 1912, qka ka qenë ma herë, që ka qenë ma vonë, cëllë zhvillime kanë qenë aty. Por aty të në shkojmë të interpretime dhe të aktor qëllimi herë, vetëm si liber dhe thëtjer me e digitalizu liber në mënyrë që pastaj të jetë studimi me i letë. B, pozita, e dhe thëtë pare me herët, patëm kryimin e qifli, me herët e kem pos kryimin e qifligjeve, të në përshkojmë të pozita e qifqinjeve. Pozita e, më thënë, bej pozita e qifqinjeve. Qifqiu është bujk që ka pak tokë të vetën dhe punon në qiflig. Shumica e qifqinjeve ndërkaq nuk kishin tokë të vetën. Pas vitin 1839, kur me Hati Sherifin e Gjulhanës pranohej prona private e tokës, ishte gjithnjë më i madh numri i qifqinjeve që me blerin e riblerje beshin pronar të tokës që punonin. E drejta e qifqinjeve ndryshonte nga qësimi, sepse ajo ishte për kohë të pacaktuar dhe pa qira të caktuar më parë, nuk ishte servitut sepse kishte kompenzim. E drejta e qifqinjeve ngjan me tepër qësimit trashëgues, ku e drejta e punimit të tokës e përjashton të drejtën e pronarit për disponimin e lirë të tokës. Në të vërtetë, e drejta e qifqinjeve për punimin e tokës e përjashton të drejtën e qiflik sahibinjeve vetëm në pikpamje të punës, por jo edhe në vetë esencën e pronësisë. Nga njëra anë, qifqiu ishte me tepër shfrytëzues, e nga ana tjetër, prona e tij nuk kishte karakter të pronësisë në veshtrim të ligjit civil. Nga ana tjetër, është vështirë të definohet roli i qifqiut ose të inkorporohet në këtë ose në atë kategori të pronarit. Qësim marsit e të ngjashëm. Ndërkaq, nga pikpamja ekonomike, është më lehtë të definohet pozita e qifqiut. Këta ishin bujq që jetonin në qiflik, duke punuar tokën e agajt si pas kushteve të përcaktuara me pare. Me pare. Jo me pare, me pare, me heret. Ha? Që ishin kushte pa ka shumë të qëndrueshme. Do të thotë, qifqinju ishte bujq pa tokë, bujq pa tokë. Obligimet e tyre ndryshojnë varsisht nga zakonet dhe rrethonet lokale. Prej ardhjen e qifqinjeve duhet kërkuar ndër pjestarët e popujve të robruar dhe të fshatarëve të varfër, të cilët punonin në spahilleqe që me uzurpime ishin bërë qifligje. Çështë e vërteta, qifqinjet ekzistonin edhe para Tanzimatit e më vonë, deri në vitin 1912. Përpos qifligimit të dhunshëm, kishte raste edhe të pranimit, vullnetarë të pozitës të se qifqiut, që në këtë mënyrë të shpetonin jetën nëse nuk do të mund të shpetonin pasurit. Në grupin e qifqinjeve të krijuar, vullnetarisht hyjnë edhe ata që ishin shpërngulur në pasurit, e braktisura dhe kishin pranuar pozitën e qifqiut. Në këtë mënyrë, se paku, kur është fjala për shqiptarët, në Kosovë beheshin qifqinje edhe muslimanet edhe katolikët. Vlen të thuhet se pozita juridike e qifqinjeve nuk ishte rregulluar me asnjë ligj otoman. Legjislacioni otoman e injoronte plotësisht të drejtën e qifqinjeve. Ligji civil turk me gjeli
me gjele, me gjele nuk i pranonte kontratat e qefqinjive si të veçanta dhe të një lojt e veçant. Në te flitet vetëm për qesimin dhe qiran. Pozita juridike e qefqinjive rregulloi me vullnetin e thjeshtë pronarit, qiflik sahibiut, dhe qefqinit kanë filluar t'i përmirsoj pozitat e veta jo me legislacion, por si pas rrethanave të krijuara dhe me rezistenca energjike. Marrëdhëniet midis qefqinjive dhe agallarve zgjidheshin nga rasti në rast, prandaj shumë dekrete që nxirrnin autoritetet turke i rregullonin këto marrëdhënie. Një dekret të tillë e përmendëm në raportin e vet Avram Petronievich në vitin 1835. E ka lëshuar Mutesarifi i Nishit dhe kishte të bënte me nahijen e Nishit pas kryengritjes së fshatarëve. Për Bosnin është nxjerr dekret ligji i vilajetit në vitin 1859, i njohur si ligji i Seferit. Megjithse dekretet lëshoheshin ndaras për krahina, vilajete e nahi. Pozita e qefqinjive përsëri varen nga vullneti i sahibinjve sepse ata i diktonin ato marrëdhënie. Autoriteti turke ishin plotësisht indiferent kur ishte fjala për të drejtat e qefqinjive, sepse qiflik sahibinjet të shumtën ishin njerëz me ndikim të cilët gjithmonë ishin e gjendje ta neutralizonin çdo ankesë të qefqinjive dhe me autoritetin e tyre të gjerë të fshinin çdo padrejtësi të tyre. Kjo tiranie e sahibinjive i godis të rend qefqinit, të cilët shpërngulishin shpesh nga qiflik në tjetrin, duke kërkuar beun me të mirë. Viset tona në pushtetin turk, në pikpamit të pozitës juridike të qefqinjive, mund të ndajnë në tri sfera juridike. Sfera e ligjit të Seferit, ku hynë përpos Bosnis e Hercegovines, zona e Sjenicës dhe e Plevles, dhe nga një pjesë e zonës së Pejes e të Prishtinës. Sfera e rregullimit doganor, e cila shtrihet në Tër Maqedoninë, dhe sfera e dhunës dhe e Tiranisë, ku hynin pjesët periferike të perandorisë turke. Në rajonet ku aplikohej ligji i Seferit, pozita e qefqinjive ishte më e mirë. Sipas këtij ligji, marrëdhënia e qefqinjive me Agan nuk ishte raport ndaj pronarit të tokës, por marrëdhënie midis dy pronarëve, sepse të dy ishin të regjistruar në librin e tapive. Ky ishte raport juridik publik e jo juridik privat. Shteti e përcaktonte dhe shteti ishte i obligueshëm edhe për Agan, edhe për Qifqiun. Qifqiu kishte të drejtën e trashëgimit të tokës dhe mund të ta humbte vetëm nëse nuk i kishte kryer obligimet e caktuara me ligj. Ky ligj i jepte të drejtë për parësi për blerjen e tokës që e punon. Qifqiu jepte Agajt hakun e caktuar, i cili nuk mund të rritej. Një të katërtën e të lashtave, një të tretën e sanës dhe gjysmën e pemve. Shtëpit të sanës, dhe më thëmë të lashtave, një të katërtën e të lashtave, një të tretën e sanës dhe gjysmën e pemve. Shtëpit dhe ndërtesat e ndimës që i kishtë ndërtuar vetë ishin pronë e ti. Në qovë se qifqiu shpëngule nga pasuria e vetë, Agaj kishtë për detyrë t'ja pagunte shtëpit dhe ndërtesat e ndërtuara, ose t'ja kompenzonte me remetimin në qoftë se me parë ato i kishin takuar sahibiut. Edhe në rajonin ku aplikoi ligji i Seferit kishte rast të keq përdorimi. Spahiu lidh të kontratat e veçanta me qifqinjet, të cilët i sillnin qifqinjet në pozitë më të keqe, sepse duhej të japnin hak më të madh. Një të tretën në vend të një të katërtës së të ardhurave. Nga revolucioni gjon turk,
Fillon keqësimi i pozitës juridike të qeverisjeve nga në rajone ku aplikohej ligji i Seferit, sepse bëheshin përpjekje që pozita bashkëpronore e qeverisjeve të shndrohej në pozitë qesimmarrëse. Qeverisjet i kundërshtonin këto kërkesa dhe kërkonin që ligji i Seferit të aplikohej denjesisht. Sa i bini kërkonin që qeverisjet të lidhnin kontrata me shkrim me agallarët për marrjen e tokës me qesim. Kontratat në nënshkrueshin për një më së shumti për 3 vjet. Kontratat shkrueshin pa praninë e qeverisjeve, e me këto ata obligoheshin se nuk do të punonin kurrë pa pranimin e agajit. Pasi kalonte afati i kontratës, qeverisja mund ta bartë ndërtesën që kishte ndërtuar. Ndërkaq nga agaji nuk merrte kurfar kompenzimi, e drejta e agajit ishte shtuar. Qeverisja në vend të një të katërtës duhet ta jepte një të tretën. Do të thonë nga 25% në 33%. E të drithrave dhe gjysmën në vend një të tretën e rendimentit të sanës. Kontratat ishin në kundërshtim me ligjin e Seferit, nëni 5, në të cilin thuaj, në kontrata nuk mund të parashihet asnjë dispozit në kundërshtim me ligjin. Pronarët kanë të drejtë vetëm të abejmë me të lehtë pozitin qeverisjeve të vetë. Qeverisjet kundërshtonin lidhjen e kontratave, kështu ishte rasti në rajonin e Plevlës. Intenca e këtij ligji ishte që të përmirësohej gjendja e punuesve të tokës, e jo kurrësi të keqësohej. Por ajo keqësohej atje ku rezistenca e qeverisjeve është më e dobët dhe ku pushteti qendror turk nuk ishte zot i situatës e dhënuesit. Por ajo keqësohej atje ku rezistenca e qeverisjeve ishte më e dobët dhe ku pushteti qendror turk nuk ishte zot i situatës e dhënuesit i zbaton ligjet e veta. Nuk e di kur e lexoj të thot një tekst, a është a duhet edhe domethënë me cek nëse këtu në këtë rast ligjet është në kthoj në apostrof. Do në klostar. Jo kthoj se po anfyrungs und Schlusszeichen. Po në thonjeza dhe shenjat në bëllëse. Po mirë. Atje ku aplikoj e drejtë zakonore, pozita e qeverisjeve ishte me keqe se në viset ku vlente ligje i Seferit. Agallart e belert filluan të trajtonin qeverisjet si një loj punëtorësh bujqësore, që punoj në kushtet e veçanta. Prandaj, shpesherë, shpërnguleshen nga një pronë në tjetërën dhe ndije mungesa e fuqisë punëtore. Arbitrarizimi përfshinte ato zona ku pushteti turk ishte i dobët dhe agallarët e belerët e aplikonin autokracinë e vetë ndaj qeverisjeve që u takonin popujve të robruar, rajës. Përpos një të katërtes dhe një të tretës së rendimenteve, qeverisjet ishin të detyruar të paguanin edhe tatimin për zotëri, të punonin angari dhe të kryenin gjithë çka që urdhëronte ai. Në këto zona pozita e qeverisjeve ishte më e rëndë. Qeverisjet të shumtën gjendeshin në zonat rrafshinore ku është më e zhvilluar bujqësia. Në zonat malore fshatrat të shumtën ishin pronar të tokës që punonin. Mund të thuhet se karakteristikë e përgjithshme pozitës së tyre është se ata në fusha jetonin më mirë se ata në bjeshkë, dhe se qeverisjet të kishin shumë më mirë tek agallarët e belerë të mëdhej se ata të pronarë të vegjël. Pas obligimet e qeverisjeve ndryshonin, do t'i numrojmë si pas zonave. Në zonë ku aplikoj ligji Seferi, qeverisja jepte se pari një të katërtën, me vonë një të tretën e drithit dhe një të tretën
përkatësisht gjysmën e sanës, si përfaqe që e punonte ishte e caktuar me tapi. Për posë kësaj, qifqiu ishte i obliguar të mbante baktin e agajt me qesim, me lirëse baktin e të tjerve. Të vintet e sa i biu në upri në kohën e levrimit, të prashitjes, të kositjes, të korjes e të punimeve të tjera. Kurse gjatë verës të sil të agaj shumë herë, qumësht, djathë, kajmak dhe prodhimet e tjera, qifqiu të ka gaj me i dëgjuar dhe me i pasur ishte ekonomikisht me i sigur. Në gjdo stin të vitit mund të merte hua, drith, san të ola e gjerat e tjera. Angaria ishte suprimuar, por edhe në këto zona pozita e qifqinjive u keqësua pas revolucionit gjontor. Atje ku aplikoje e drejta zakonore, pozita e qifqinjive ishte me pasigurt dhe me rend si në pikpamje juridike, ashtu edhe në pikpamje ekonomike. Aga jep të qifqiu për punë aq tokë sa mund të punonte me familjen e ti. Qifqiu zakonisht merte për punë të njëjtët nga astra. Përgjithsin për farë e kishte ai, nëse dështonte, ishte jo obliguar të kompenzonte. Aga jep të kulosat për kafsht e zgjedhjes. Qifqin të kishin për detyrë që me angari të punonin tokën personalit e agajit. Kjo ka vazhduar deri në revolucionin gjontur, kur është suprimuar angaria në këto zonë. Që është e vërteta, në disa për e këtyre zonave, angaria është suprimuar edhe para revolucionit gjontur, për shembull në zonën e manastirit. Agalart, gostiteshin, kur shkonin në qiflik dhe mernin dhurata për festa. Me qenë se obligimit e qifqinive ndaj agalarve, sa i binive ndryshonin në disa zonë. Qoftë kur ishte fjale për teritorin ku aplikohej ligji Seferit, qoftë për teritorin ku vlente e drejta zakonore, po numrojmë një nga një se cilin zonë të Kosovës. Zona e vushtris. Shtepit i ndërtonin vet qifqinjet. Një numër njerëzve pranonin vullnetarisht pozitën e qifqiut, ose vinin në tokat të braktisura. Qifqiu jepte faren, plugjet, parmendat, kafsht e zgjedhjes, nga të korrat, agaj merte një të katërtën dhe një të tretën, kurse në qytete deri gjysmën. Agaj mund të debonte të qifqiun, kur të donte. Qifqiu shumë rallë e linte agan. Agaj nuk jep të hua në të hola dhe në vitet e pa bërqeqme i bënte shantazh qifqiut për ushqim. Zona e Prishtinës. Agaj merte një të katërtën. Shtepit në të shumë të në rasteve u takonin agalarve. Kurse kafsht e zgjedhjes dhe veglat e punës qifqinjive. Nuk lidheshin kontrata, e dhjeta zbritej parandarjes së produkteve. Zona e Lipjanit. Qifqiu e ndërton të shtepinë dhe e siguron të faren. Agaj merë të njëtë katëtën, diku të tretin e rendimentit. Qifqinë punonin parasuz, pa para, për agan. Zona e Gjilanit. Shtepit të shumëtën ishin të qifqinjive. Fara dhe veglat e punës e kafshet e zgjedhjes gjithashtu. Sa përket dhenive, ato shkonin nga një e katërta deri të gjysma, varësisht nga qifligjet. Vergjin të atimin e paguanin qifqinit. Agaj mund t'i debonte nga pasuria kur të donte. Në kohë të fundit beheshin edhe kontratët. Zona e Prizrenit, farën, shtepin dhe kafshtit e zgjedhës jep të agaj. Pas të korave, aga merte se pari farën e qka mbetej mbaj për gjysme. Edhe sana ndaj për gjysme, por me parë ndaj asë sa duaj për qetë. Qifqiu mbiltën e marveshje me agan dhe mund të merte va prej agajt. Zona e Pejes. Qifqinit
Këtu i ndërtonin vetë shtëpit dhe e japnin farë veglet e punës dhe kafshët e zgjedhës. Aga merte një të katëtën. Pasin e këtë zonë aplikoj ligjë se ferit, pozita qifqinjeve ishte me mirë se në zonën e Prizrenit. Kur agaje e dëbom të qifqin nga pasuria, duhet t'ja pagun të shtëpin e ndërtuar dhe ndërtesat ndimse. Pozita ekonomike bëhej gjithnjë më e rëndë sepse kërkesat e agalarëve dhe të belerëve rriteshin dhe ata kërkonin që qifqinit të japnin më shumë. Ishin të shpeshta rastet kur, me rastin e ndarjes së rendimenteve, qifqiu e fshiti një pjesë dhe agaje beu merrnin me pak se sa duhej. Dhe agaj e beu, edhe beu, begu, begi, merrnin me pak se sa duhej. Disa agalar, në radhë të parë, ata që qëndrojnë me mirë ekonomikisht, nuk ja vinin veshën kësaj dukurie. Rastet e shpeshta të kontesteve midis qifqinive dhe qiflik sahibinive ndodhin për shkak të kullotjes së baktis, sepse qiflik sahibinit nuk e respektonin zakonet e vjetra, sipas të cilave qifqinit mund të kullotnin lirisht baktin e vetë. Ndodhte që blektorve të zonave malore të ashitnin të drejtën e kullotjes gjatë dimrit, edhe pse ajo u takon të vetëm qifqinjive. Dër qifqinit me e u rryrë ishte renta e punës e cila që është e vërteta aplikohet gjithnjë e më pak. Kishte edhe personat e tjerë që punonin tokën e belerve. Ata goditëshin sa duhet të paguenin në natyrë ose para për tokën e caktuar. Kjo dhënje e tokës me qesim dhe njerëzit që e punonin quheshin qesim gjinje. Qesimi është i njohur edhe para Hatishërifit të Gjulhamës. Në shekullin 16, përmend peshkop Franiu di Stefani, në raportin e ti mbi të krishterët në Bosnjë. Dr. Jovan Hadži Vasilević shkruan se në zonën e Preshevës në fillim të shekullit 19, zotëri se jape qesimi dhe se vetëm pas viteve 40 kishte filluar të jepej e treta e produkteve. Prandaj, revolucioni gjenturk, qesimi është gjithnjë e me i shpesht. Qesimi do të mund të krahasoj me qiranë e pacaktuar. Ai ka përparësi në krahasim me mënyrën që fligare të punimit e tokës, sepse qesim gjiu në punë, në pasuri, ishte me i lirë dhe me i pavarur se qipqiu. Fshatrat të qesim gjinive kishte edhe në Kosovë. Këtu hasëm në të dhenën se në shtator fshatrat të qesim gjinive kishte edhe në Kosovë. Këtu hasëm në të dhenën se në shtator në vitin 1919 fshatrat të qesim gjinive Plemetini afër Prishtinës kishte kundërshtuar dhe nuk kishte dashur të paguante të qësimin. Punëtorët bujqësorë quheshin ndryshe në zonat të ndryshme. Shërptorë, ajlegjin, rrugëtorë, argatë e tjerë. Shërptorët si punëtorë bujqësorë i takojnë shumë herët. Në fillim këta, ishin të pritë se fuqisë punëtore të familjeve qifligare, qytetare, patu. Punëtorët bujësor, argat, kishtin nga popullsia shqiptare dhe serbe. Punonin me meditje ose me pagesë në prodhime. Fitimi tyre ishte shumë i vogël, varej edhe nga rrethonat lokale, për shkak të kushteve të këqija për punë dhe fitimit të vogël, fuqia punëtore shkonte në zona e vende ku pagueshin më mirë dhe ku kushtet për jetesë ishin më të mira. Argatët ishin punëtorë bujësorë të vërtet. Ata punonin me ditje, për para ose drithë. Zakonisht i quanin argat, shkonin argat, jo vetëm ata që s'kishin tokë të vetë,
por edhe ata që kishin pak tokë, por nuk mund t'i punsonin në të gjithë antarët e familjes, as të ushqeshin prej saj. Në Kosovë shkonin argat serbët, shqiptarët dhe romët. Kështu Dr. Milan Komadinić shkruan se në zonën e ushtrisë shkonin argat edhe serbët edhe shqiptarët e pato. Edhe ata që kishin pak tokë. Çiftçinit shkonin rrallë argat dhe shumë shpesh i ndihmonin njëri tjetrin në punë bujqësore. Hyzë me qartë, shërbyësit ishin një lloj i veçantë i punëtorëve bujqësorë. Ata jetonin me familje në Çiflik, në shtëpitë e Belerëve. Jetonin më mirë se çiftçinit dhe gjysmatarët. Punonin çdo gjë që ishte nevojshme në fushë ose për shtëpi, levronin, mbillnin, bardhin drithën në hambar dhe çdo gjë tjetër që u urdhëroi. Femra punonin punë të femrave në shtëpitë e Belerëve, paguheshin ndryshe në zona të ndryshme, por në tërësi fitimi ishte shumë i vogël. Gjysmatarët, jara gjinit, janë quajtur kështu nga se i ndanin rendimentet për gjysme, pasi ndaheshin e dhjeta dhe fara. Fara edhe kur e jep të gjysmatari, edhe kur e jep të pronari pasurisë, banonin në shtëpinë, në shtëpitë që i ndërtonin vetë, por kishte edhe që jetonin në shtëpitë e Belerëve. Shtëpit ishin shumë të dobta, pa kushte themelore higjienike, në shumicën e rasteve të punuara me thupra e me lloç. E lloç. Ekzistonte edhe prona private, mylku, të cilën pronarët dispononin lirisht, mund të fitojë në shumë mënyra, me pyllin që nuk i takonte askujt, në qoftë se deri tek ai mund të dëgjojë zëri njeriu që mund të bërtiste me së shumti prej kufirit të fshatit. Por duhet të kihej leja e sultanit, duke marrë tokën e huaj, gjithashtu me lejen e sultanit, duke blirë tokën e miris, tokën shtetërore me anë të ankandit, do të thotë, në regjinë e organeve shtetërore, me meritat e luftës të tillëve u jepej tokë e dhjetrave, dhe me dhenin e haraqit të shtetit, toka e haraqit. Të shumë të natyre që nuk ishin musliman, u lije toka që e posedonin, por duhej ta të paguenin haraqin, e cili varen nga friqmeria e tokës dhe nga të ardhërat. Në këtë grup të mylkut, hynin tokat, që ishin darë në kohën e pushtimeve midis fituesve si pronë e plotë. Të tillë të paguenin shtetit të dhjetën. Mylk nërmëroheshin edhe oborët rreth shtëpive, me së shumë të derë në gjysmë dynim. Këtë drejt e gëzonin qipqinit. Pronarë disponon të mylkun pa kufizime. Mylku barte me trashegim, si gjdo pasuri tjetër. Mund të shitej, të dhëroj, të lihej pen. Tokë shtetërore ishin mirit, me kufi, me truku dhe me vati. Mirit ishin pasuri publike, pronat e shtetit që shteti jepte me qira. Mevkuf ishte pasuri e dorës e vdekur, që krijoje në dy mënyra. Kur mylkun dikush ja falte vakfit dhe bej pron e vakfit, i cilë e qeveriste atë jo si pas qiras civile, por si pas dëshirës e dhuruesit. Ose kur toka shtetërore ishte miri e dhuruar vakfit nga ona e sultanit dhe kur vakfi kishte të drejtë vetëm të mbledhte të ardhurat, kurse toka formalisht mbetej pronë e shtetit. Mertuk ishte toka që ishte lënë popullit për përdorim dhe ishte dy llojesh. E para mamia, servitutet dhe e dyta murefeket. Kullotat e përbashkëta. Murefeket e kullotat e përbashkëta. Shteti e qeveriste pa kufizim me vatin, tokën e vdekur. Kjo është toka që nuk e përdorte as kush e ishte larë nga vendbanimi, asoj përgjigjej larkësis, prej një gjysme ore në kemp dhe deri tek ai cili nuk mund të dëgjoj zëri e njeriut. Ligjin mbi pronësinë e tokës të vitit 1858
Ishte shumë i rëndësishëm sepse ishte progresiv në krahasim me botëkuptimin e deri atëhershëm, juridik të pronësisë së tokës. Ai barazonte jo muslimanët me muslimanët. Kështu në këtë ligj thuhej se prej 7 Muharremit 1293 të gjithë nën shtetësit e perandorisë edhe muslimanët edhe jo muslimanët mund të fitojnë tokën në punë. Çiflizjet e shtetit ose të vakfit që shiteshin në ankand ose me bartje nëse u kishin takuar individve, e dyta, të gjitha tokat mund të bartëshin edhe të jo muslimanët edhe bujqësit musliman e jo musliman që jetonin në qiflige, kishin të drejt për parësia për blerën e asaj toke në përmjet shqitjes gjyqësore ose private. Me gjithë se, ligje i mundëson të fitimin e pronsis private të tokës, edhe me tutje e ndalte të drejtën e pronsis se në nështruar të tokës. Punuesi kishte disa të drejta në tokë, që ishin me të mëdha, se të drejta të punëtorit të thjesht ose të marsit të tokës me qëra, por tokët e këtila nuk mund të vjeshin plotësisht në nacionin juridik të pronsisë. Këso pronsie kishte mjaft në Kosovë, qifqinjet, por edhe aty ndiej evolucionin në dy drejtime. Pasi me menjanimin e spahinjive kishte ndryshuar regjimi juridik në pikpamjet e tokës, paraqitej tendenca që pronësia e nënshtruar të shëndrohej ngadalë në pronësi private, e nga ana tjetër, me anë të fuqisë eliminoheshin disa elemente të tiparëve pronësor dhe kalojnë në dhënie të tokës me qira ose në punëtor me ditës. Duhet vërejtur se pronësia e lirë nuk mund të mbizotron të pronësinë e nënshtruar. Ai që kishte pronësitë e nënshtruar, ishte në pozitë me të favorshme, sepse kishte mbrojtje juridike dhe ekonomike të zotria i vetë. Dersa, punuesi i lirë i tokës në tregun e pagesave ishte i lenë vetë vetës. Kredi mund të merte vetëm nga fajdigjinit, me kamatat të larta. Pasurit e këtila ishin relativisht të vogla dhe nuk mjaftonin për mbajtjen e familjes. Toka e lirë behej të shumtën me shpërberjen e qifligjeve e të tokës e agalarve ose më rastin e suprimimit të spajleqve. Kur spahinjeve ju hoq e drejta që të japin tapit, shumë për tyre u ashtinin tapit punuesve të tokës e në disë raste edhe u afalnin. Çfarë ishte struktura posëduese në Kosovë në kohën e Turqisë, nuk mund të përcaktohet saktësisht sepse nuk ekzistojnë të dhënat e besueshme statistikore dhe e drejta e pronësisë vërtetohej me tapi dhe me deklaratat dëshmitarëve. Tapit lëshoheshin me pagimin e taksës. Prandaj, në punë si turq këto i konsideronin me shumë burim të ardhurash shtetërore sesa mjet për rregullimin e marrëdhënieve pronësore juridike. Pushteti turk i japte tapit krye çdo 3-4 vjet. Gjendja e parregulluar në marrëdhënie toksore u japte mundësi nënpunësve për më shumë keqpërdorime. Ministria turke publikonte vetëm madhësinë relative të pronave të fshatarëve në vilajete të ndryshme. Në kështu në vilajetin e Selanikut, prona mesatare ishte 13 dynime, në vilajetin e Kosovës 28, në vilajetin e manastirë 25 e tjera. Si pas këtyre të dhenave nga 100 prona në fshat janë, vilajeti i Kosovës 33, në më pak sa 10 dynime janë në Kosovë 33, në manastirë 28, në Selanik 38. Për edhe 15 dynime janë në Kosovë 49, në manastir 47, në Selanik 47. Me shumë se 50 dynime, e këto po më ngon një kategori. Me shumë se 50 dynime, vilajeti Kosovës 18, i manastirë 25, i Selaniku 12. Prona është relativisht e vogël, sepse në vilajetin e Kosovës gati 50% të fshatrave kishin prej 10 deri 50 dynime. A, këtu të një është informat. Të dhenët që për prona të fojdali janë bledhur në vitin 1835 të regojnë.
Nga gjithse 6973 pronar, bujësor 6.306 kishin me pak se 100 hektar, prej të cilve 3.597 prona ishin me pak se 1 deri 20 hektar. Mandaj 610 pronar, prej 100 deri 500 hektar dhe vetëm 37 me se 500 hektar. Për të pasur një pasqyre me të qartë të strukturës së sipërfaqeve të tokës, po japim të dhënat nga viti 1910, që nuk janë të plota. Vilajeti i Kosovës, toka e punuar në hektar, në Kosovë janë 349.067, sipërfaqja në hektar është 3.290.000, përqindja e tokës së punuar është 10.6%, domethënë në vilajetin e Kosovës. Në vilajetin e Manastirit, toka e punuar në hektar është 208.016, sipërfaqja në hektar është 2.85 milion hektar, që po në rregull është. Dhe me thonë, 2.850.000 hektarë dhe 7.3 është përqinja e tokës e punuar. Pastaj, vilajeti Selanikut, toka e punuar në hektarë është 248.386, si përfaqen e hektarë 4 milion, ndërsa përqinja e tokës e punuar 6.2%. Për shkak të mos ekzistimit të librave kadastrale, këto të dhëna mund të konsiderohen vetëm pjesërisht të sakta. Por edhe si të tilla tregojnë se një pjesë e tokës së punueshme nuk është shfrytzuar. Sipërfaqja e punueshme ka qenë më e madhe në vilajetin e Kosovës, ku çiftçinit ishin në pozitë më të favorshme se ato në zonat e tjera dhe prandaj ishin të interesuar që të prodhojnë sa më shumë, por edhe popullimi ishte më i dendur. Nuk mund të përcaktohet saktësisht sa çiftçin ishin deri në vitin 1912, sepse nuk ka të dhëna të plota për këtë. Prandaj, për të përcaktuar se paku për sa afërmi, numri i tyre do të përdorim të dhënat e Ministrisë së Reformës Agrare të Mbretërisë së Jugosllavisë nga viti 1914, pas hyrjes së çiftçinjve gjysmatarëve, shërbëtorëve në pronë në bazë të ligjit mbi rregullimin e marrëdhënieve agrare në krahinat e mëparshme të Serbisë të Malit të Zi. Sipas këtyre të dhënave, në Kosovë kanë qenë 19.368 familje të çiftçinjve, të cilëve u ishte njohur e drejta për 50.280 hektar tokë dhe 2.721 gjysmatar shërbëtor, arrendator, të cilëve u është pranuar e drejta për 8.027 hektar. Këto të dhëna nuk mund të konsiderohen të sakta kur është fjala për periudhën prej vitit 1912, sepse deri në 1914 një numër i madh i çiftçinjve janë shpërngulur në Turqi e Shqipëri ose jashtë zonave ku mbretëronin marrëdhëniet feudale. Megjithatë, këto tregojnë çfarë ishin marrëdhëniet prënësore në Kosovë. Në audio, do të thëtë në qëzimin e radhës, apo në këtë playlist, në pastaj do e lezër tekstin Marrëdhëniet agrare në Kosovë pas vitit 1912, cila ndohet në Marrëdhëniet agrare në pjesën e Kosovës në Serbi, në Malin e Zi, dhe kështu më radhë.